Euro shënoi pikën më të ulët në histori për ball lekut. Të martën e 18 korrikut, 1 euro u këmbye me 100 lek. Të gjitha monedat e tjera të huaja pan gjithashtu rënje drastike dhe kjo për faktin se Shqipëria ka si referencë monedë të huaj pikërisht euron. Pra nëse euro bie, do të bien edhe valutat e tjera dhe e kundërta. Ekspertët thonë se situata është shqetësuese, ndërsa shprehen se vendi duhet të ketë një qasje të re kundrejt kursit të këmbimit. Unë kam ndjekur raportimet e institucioneve zyrtare, kryesisht Bankës Shqipërisë, përgjegjëse për politikën monetare, po kështu dhe raportimet e Ministrisë Financave se takon problemeve fiskale. E vërteta është që rënjet e çmimit, mbi çmimit apo nën çmimit të monedhës, dhe një monedhe kombëtare ose monedhe fort, monedhe për vendeve perëndimore, që është euro, duan kërkuar dhe gjenden në mekanizmin e kërkes ofertës. Çka do të thotë që një monedha është mall, si çdo mall tjetër, ka një çmim i cili kuotohet në treg. Dhe Shqipëria, në ato arritjet e mira të 30 viteve të fundit, është kursi luhatës apo i lirë i këmbimit monedhës tonë kombëtare lekut me monedhat të huaja. Absolutisht fenomeni këtyre muajve të fundit, pasi nuk është thjesht sezoni turistik që ka nxitur të zhvlerësimin e gjithë monedhave të referencës përkundrejt monedhës vendase lekut, duke nisur që nga euro e më pas dollari, poundi e kështu me radhë. Është një në gjykimin tim është një moment rrezikshmërie për stabilitetin ekonomik të vendit ton, duke pasur parasysh që ekonomia është një ekonomi e vogël, e hapur dhe në presionin e luhatshmërisë apo luhabilitetit kaq të lartë të kurseve të këmbimit, që është një nga elementet bazë të riskut, risku i kurseve të këmbimit është një nga elementet bazë të riskut. Ndikon në të gjithë zinxhirin ose në të gjithë hallkat e tjera të ekonomisë. Për të folur më pas se sa dëm apo sa pasojë shkakton ajo, duhet marrë sektor dhe aktor ekonomik një nga një, ku normalisht ndërhumësit kryesor janë ato sektor të cilët përbëjnë dhe një pjesë të madhe të qarkullimit ekonomik në vendin tonë, siç është sektori fason me paraporosi, forcimet e ishim i lekut përkundrejt monedhave të tjera, po kryesisht asaj europiane, ndikon negativisht edhe në raportin apo në atë bilancën tonë tregtar, pasi produktet dhe shërbimet shqiptare i bën më të shtrenjta në tregun ndërkombëtar, pra prek apo ndikon, impakton negativisht edhe eksportet. Ndërkohë edhe në tregun vendas nuk ose po shohim një zbutje apo një presion negativ ndaj çmimeve, si përsa i përket importeve dhe produktit vendas. Kjo edhe për shkak të problemeve që ne patëm nga kriza e luftës, ku u pan ato si fillim, por më pas vijuan edhe mbetej ato problemet lidhura me inflacionin e lartë, cilët ende po vijojnë të jenë prezente këto val inflacioniste në vendin tonë, siç është në gjithë Europën. Pra thjesht unë mendoj që problematika e shkaktuar nga kursi i këmbimit është një hallk shtes e cila i shtohet të tërë problemeve që ekonomia jon ka. Sa i përket arsyeve të rënjes drastike të monedhës euros, ekspertët bien dakord një zëri se ekonomia informale është një ndër arsyet kryesore të kësaj situate. Shko, pasi dyshim që dhe zhvillimet makroekonomike dhe që lidhen me fundamentet e ekonomisë, pra me burimet e sigurimit të ardhurave nga ekonomia formale, sigurisht që kanë patur zhvillime pozitive, duke u referuar në këtë rast kryesisht të ardhurat nga eksportet e vendit, të ardhurat nga emigracioni, të ardhurat nga investimet tuaja direkte. Në rastin e investimeve tuaja direkte duhet thënë që një pjesë e madhe aty në fakt janë reinvestimet, fitimeve të kryera brenda vendit, kështu që nga kjo pikpamje efekti i tyre është shumë modest. Por sidoqoftë, një përmirësim i bilancit të llogarisë korrente të Shqipërisë demonstron që detyrimet e Shqipërisë ndaj pjesës tjetër të botës janë në rënje, çka nënkupton që një presion mbi monedhën për vlerësim ose më mirë e zhbërjen e faktorëve të cilat diktojnë një pritshmëri për një zhvlefsim të monedhës në të ardhmen. Por sidoqoftë, nëpër masat që ka marrë zhvillimi dhe kursit të këmbimit, unë mendoj që janë
të exageruara ose të pajustifikuara nga këto fundamente. Pra, një pjesë e rëndësishme e ofertës brendshme monetare në monedhë huaj, unë mendoj që i dedikohet kryesisht kanale informale dhe zhvillime që po ndodhin në disa sektorë, kryesisht fjala vjen në tregun e pasurisë të paluajtshme, ku çmimet e banesave dhe çmimet e pasurisë të paluajtshme demonstrojnë qartazi që një pjesë e rëndësishme e këtij aktiviteti, por jo vetëm, financohet nga paratë të ardhura në mënyrë jo formale. Në të njëjtën kohë, lëvizja në kahjen e kundërt, pra mbi çmimi i monedhës tonë kontare, që është fenomeni që është i dukshëm, sidomos 4-5 vitet e fundit, shpjegohet me pompimin e parave me origjinë informale dhe kriminale në ekonominë tonë kombëtare, kryesisht parave me origjinë kriminale. Çka do të thotë që imazhi i një Shqipërie që po zhvillohet disa miliona, ndoshta 8 miliona apo më shumë metra katror leje ndërtimi të dhënë në Tiranë të tjerë, ndihmojnë për të shtuar të ardhurat e bashkisë dhe tani që flasim duhet të jenë ndoshta më shumë se 40% e të ardhurave që vijnë nga këto pagesa. Qelin disa vende pune për kategoritë caktuara sociale, por deformojnë dukshëm tregjet dhe ushqejnë të pasurorit pa shumë mund dhe djerës, pa shumë punë, veçanërisht klanet kriminale favorizohen për të zbardhur paratë e veta, politikanët e korruptuar kanë mundësi të investojnë paratë e veta dhe të zbardhin gjithashtu. Së pari duhet shohim se çfarë po ndodh. Pra, një raport i para pak ditëve i Bankës Qendrore Austriake bënte krahasime apo shqitej në raport lëvizjet e monedhave kombëtare përkundrejt monedhave europiane në disa vende. Dhe Shqipëria është vetmi vend ku moneda vendese ka marr pikë përkundrejt euros. Ndërkohë në të gjithë vendet e tjera, në Kroaci, Hungari e kështu me radhë, kishim të anasjelltën, pra kishim një vlerësim të euros përkundrejt monedave vendase. Ndërkohë në vendin ton, moneda europiane në këto 2-3 muaj të fundit ka marr mbi 12-13 pikë përqindje, që është një vlerë e konsiderueshme në një interval kaq të shkurtër kohor. Pra, po të shohim arsyetimin që bëhet më pas nga ana e Bankës Qendrore, në deklaratën e fundit të guvernatorit, pohohet apo deklarohet që është zhvillim ekonomik dhe themi performanca ekonomike e cila bën të vlerësimin e lekut ton përkundrejt monedhës europiane. Por nga ende po të shohim shifrat, rritja ekonomike për 3 muajin e fund është 2.7%, që është më e ulta mbas pandemisë. Pra, nuk shkojnë konform deklaratat me shifrat. Gjithmonë flasim për shifrat zyrtare. Pra, duket sikur ekonomia jo nuk është se është ajo nxitësi kryesor apo zhvillimi ekonomik që bën këtë forcimin e lekut. Pra, ku duhet shohim? Pra duhet shohim për posa asaj pjesës ekonomisë reale, ku në këto muaj patjetër një ndikim ka edhe sezoni turistik, që është fakt që ne kemi një rritje të numrit të turistëve dhe flukseve ekonomike që vijnë në vend për shkak të këtyre lëvizjeve, që pritet në këtë vit mbi 9 milion. Themi turist në vendin tonë, që është një vlerë apo një shifër rekord për vendin tonë në këto vite. Por pavarësisht kësaj, nuk mund ta justifikojmë apo ta shpjegojmë këtë zhvlerësinë të monedhës europiane, po gjithë monedhave tjera thjesht me fluksin turistik, as me rritjen ekonomike, as me fluksin e remitancave apo investimeve tuaja direkte. Kemi një performancë pozitive si për sa i përket remitancave në vitin 2022 dhe prishmërisht në vitin 2023, por përsëri një zhvlerësim i tillë, pra një zhvlerësim flasim për disa 10% është i vështirë të shpjegohet thjesht me ekonominë reale. Prandaj duam mos duam ne, në momentin që euroja po barazon po shkon tek pariteti, pra 1 euro me 100 lekë dhe dollari dhe poundin, tham gjithë monedhat e tjera franga po shkojnë drejt një rokade apo drejt një tatpjete, duhet të shohim ose të hedhim sy drejt ekonomisë informale, pra çfarë bën që leku shqiptar ose paratë që janë qarkullim në vendin tonë të jenë në volume kaq të lartë që të mos e absorbojë dot ekonomia. Se në momentin që kemi një zhvlerësim të tillë të kursit, kuptohet që kemi fluks ekonomike që ekonomia apo themi ai ritmi normal ekonomik nuk i absorbon dot, nuk i investon, nuk i kapitalizon dot. Eksperti Zefreçi tregon se kjo situatë ndikon direkt negativisht tek qytetarët. E të njëjtën kohë, familjet që jetojnë me djersë, me mundin e djersë në tyre, kanë për herë më të vështirë në rastin konkret në fushën e pasurive të patundshme. Pra, pasoja e parë e miçmimit monedhës tonë kombëtare lidhet me
cernimin e nivelit jetesës të klasës mesme. Në të njëjtën kohë, një monedh kombëtare e mbi çmuar favorizon importet. Çka do thotë që kompanit importuese, për fatë kesh njemi treg i vogël, i reguluar kesh, i kontroluar në formë oligopolesh ose monopolesh, me një qeveri që bashkënon në biznesin në kurriz të konsumatorit, me end regulatore kryesisht refugium peccatorum, pra streh mëkatarësh, që në shumicën e tyre janë atje si shpërblim për kontributet e mëparshme politike dhe jo si garant të raportit midis qeveris, biznesit dhe konsumatorit, për rjedhoj, kemi një tkurje relative të konsumit, edhe njëkohësisht një struktur ekonomike që ngjason me ekonomit postkoloniale, do thot eksport i lëndëve të parat pa përpunuara, edhe njëkohësisht import, që ndodh me karburante dhe me të tjera, të gjitha të bazuar në importe. Kështu që në këto kushte, efekti i dytë i këti kursi këmbimi, pra e kësaj monedhe kombëtare të mbiqmuar, është cënimi i statusit të kompanive që punojnë me lëndë të parë të porositësit që në rëndom njëfën si industri të fason. E ardhmja e euros në vendin ton duke së është e paqartë të paktën në këtë moment. Shiko, gjithmonë, si sot shpreja, mali me i lartë nuk është mali që kemi parë, sepse mund ketë akoma zhvillime të arshme. Kështu nga kjo pikpamje, raporti një me një nuk mund konsiderohet si një raporti që ndryshëm i vlerës parasë. Pra, paraja shqiptare aktualisht vazhdon që të jetë një monedë tepër i vlerësuar shumë e fortë, që nuk justifikohet në gjykimin ton nga fundamentet e ekonomisë kombëtare. Dhe për më tepër, siç e thash edhe një herë, një ndryshim me gati 40% nga vlera maksimale e kursit këmbimi që ka ekzistuar në trajektorën e vet historike, një zhvendosje e tillë pra e vlerës sigurisht që prej kohësh është shqetësuese për segmentet e ekonomisë. Mos harrojmë që ekonomia e Shqipërisë është pothuajse gjysma e ekonomisë operon bazuar tek kjo monedhë. Dhe nga kjo pikpamje, si ata që i kanë të ardhurat e tyre në euro, edhe ata që i fitojnë le themi arktimit e tyre në euro, po shpenzimet i kanë në monedën kombëtare, kuptoj që dalin dy herë të goditura, një herë nga rënja e fort e vlerës e euros, dhe së dyti nga shpenzimi që i kanë në lek, për shkak të rritjes së fortë të inflacionit gjatë viteve të fundit. Kështu që goditja është shumë e fuqishme dhe kjo është arsyeja që nuk duhet pritur që paraja të shkojë, vlera e parasë të shkojë nën kursin 1 me 1, që mund të jetë një vlerë referencë psikologjike, por në fakt unë mendoj që kursi i këmbimit dhe çmimi i parasë duhet të jetë shumë më ndryshës nga vlera aktuale. Ekspertët Selami Xhepa dhe Zef Preçi shprehen se qeveria dhe autoritetet e tjera, përfshirë Bankën e Shqipërisë, mund dhe duhet të ndërhyjnë kur situata po bëhet akoma më e rëndë, pasi ekonomia vendase po cënohet. Në momentin kur cënohen interesat e zhvillimit afatgjatë të ekonomisë, nuk ka tabu që mund të justifikoj mos veprimin, ose thjesht fakti që Shqipëria ndjek një regjim të kursit të fleksibël luhatës të këmbimit. Sepse, mos harrojmë, Zvicra gjithashtu është një vend që ndjek regjimin e kursit luhatës të frankës zvicerane. Por, në vitin 2008, kur gjithë kërkesa botërore u drejt për shkak krizës financiare u drejtua drejt frankës zvicerane, gjë që çonte në presionet forta për një fuqizim të rëndësishëm të vlerës së frankës, Banka Qendrore e Zvicrës ndërhyri në treg duke vendosur një çmim tavan, për tetë të cilit Banka Qendrore nuk lejon fuqizimin e monedhës. Pse? Sepse cënohen interesat e ekonomisë kombëtare, cënohen kryesisht sektorët e eksportit. Dhe në Shqipëri nuk është vetëm eksporti që ndikohet thellësisht negativisht, por janë pothuajse 60% e depozitave që janë denominuar në monedhën euro, pra që janë depozitues të thjeshtë, ja, janë qytetarë të thjeshtë, të cilët i kanë depozitat në euro, qoftë edhe për shkak të burimit të ardhurave tyre nga emigracioni. Janë kategori shoqërore jo të pasura, të cilët humbasin rënd në vlerën e tyre. Janë industria të gjithë industria e turizmit, që është një nga sektorët më të rëndësishëm të ekonomisë kombëtare, të cilët sigurisht që të ardhurat e tyre i kanë kontraktuar me çmimet fikse të më përpashme, sepse kontratat janë tashmë të lidhura, dhe përpasoj i gjithë ky fuqizim ose zhvlesimi i lekut, zhvlesimi i euros më falë, kuptoj që është një kosto për sektorin e turizmit. Të gjithë industri që konkurojnë, industrit produset bëndit që konkurojnë me importet, sigurisht që dhe këta vuajnë presionin nga jashtë
në përshkak të importeve më të lira. Të vetmi që dalin të fituar në këtë rast janë importuesit, të cilët mund të zhvendosin nga tregu produsit e brëndshëm, mund të mbajnë normat larta të fitimit të tyre, duke mos e kaluar të konsumatori final efektin e zhvlefsimit të euros. Dhe kjo në fakt duket edhe nga fakti që pavarësisht që leku është fuqizuar kaq fort, në fakt presionet e inflacionit në Shqipëri vazhdojnë të mbeten tepër të larta. Çka nën kupton automatikisht që normat e fitimit për industrinë vazhdojnë për kryesisht për importuesit vazhdojnë që të mbeten tepër të larta. Kështu që kur cënohen interesat e ekonomisë kombëtare dhe sidomos se kjo cënon zhvillimin afatgjatë të ekonomisë, strukturat më të rëndësishme produse të vendit. Dhe nga kjo pikpamje nuk mund të ketë, siç e thash edhe një herë, tabu që Shqipëria nuk mund të konsideroj politika alternative. Ndërkohë, roli i agjensive shtetërore është që kur ka një zhvlerësim të monedës kombëtare, zhvlerësim të shpejtë monedës kombëtare, për të mbrojtur ekonominë, për të mbrojtur imazhin e vendit, për të mbrojtur grupet që goditen, duke filluar me depozituesit e parave në sistemin bankar të tjerë, ndërhyn Banka e Shqipërisë, dhe kjo është tradita e jonë, jo vetëm e jona, por e krijuar në vite. Rritja e miqmimi monedhës tonë kombëtare ka favorizuar importet, ruan nivele të larta të të ardhurave buxhetore, edhe pse ka një ndryshim strukture dhe një përkesim të konsumit, pra është thellu polarizimi, thonë disa raporte tjera, janë zyrtare, edhe në të njëjtën kohë ka një heshtje të plotë të Bankës Qendrore sa e takon mundësisë për të ndërhyrë, për të kontribuar. Po është tre, është kërkesë ofertë mund të ndërhyjë. Në qoftë se njëri krah, qoftë kërkesa, qoftë oferta, cërnohet për shkak të implikimeve të parave me origjinë kriminale, është detyrë e institucioneve qeveritare të pavarura, Bankës Shqipërisë drejt për drejt, e Ministrisë Financave drejt për drejt, për të ndërhyrë, mbasi reperkusionet, pasoja që sjellin ekonomi, hyjnë te këto që shohim, por ka të tjera në vazhdimsi të paparashikueshme. Me këtë për të përgjigjur drejt për drejt pyetjes tuaj, Shqipëria ka të gjithë mekanizmat ligjor dhe institucional, ka dhe kapacitetet njerëzore, nëse do të kishte vullnet mjaftueshëm politik për ta kontrolluar situatën. Kontrolli i situatës lidhet me qarkullimin e parave jashtë bankave, lidhet me licencimin dhe heqje licencash të zyrave të këmbimit të valutor, lidhet me mikqyrjen, cilësinë e mikqyrjes afatet e tjerë të institucioneve financiare, bankare dhe sidomos të institucioneve financiare jo bankare, lidhet me zbatimin e ligjit në tërësi. Pra, nuk mendoj se ka nevojë për ligje të reja, përsa kohë që nuk zbatohen sa duhet ligjet ekzistuese. Natyrisht, bashkëndimi i punës në imet agjensive ligjë zbatuese dhe njëkohësisht një edukim më i mirë i publikut do t'i shërbente kapërcimit të kësaj situate. Në të njëjtën kohë, mendoj edhe unë besoj që Banka e Shqipërisë dhe qeveria kanë në tryezën e diskutimit edhe opsionet të tjera që lidhen sa me taksimin e zyrave të këmbimit valutor, aq edhe mundësinë e printimit të parave në rrethana që janë krijuar. Por unë nuk mendoj se ekonomia po përfiton përveç qeverisë edhe një minimumi oligarkësh, lobistësh, biznesësh të mëdha, por që kanë si rezultat të kurin e konsumit gjenë më të padishrushme në kapitalizim. Edhe në ditet më të këqija, guvernatori i Bankës Qendrore të Amerikës, ditet më të këqija të krizës amerikane, tërkohen bën të thirrje blini, do thot, kini besim tek tregjet, kini besim tek ekonomia, sepse vetëm kështu mundësohet zënja me punë, mundësohet kontributin të atime taksa, mundësohet vazhdimi normali aktivitetit në ekonominë që funksionon. Për xhepën në kushtet kur vendi është vazhdimisht në stres sa i përket kursit të këmbimit, duhet të ndryshohet valuta. Mendimi im personal është që Shqipëria duhet shkojë drejt përdorimit të euros për ta hequr fare këtë rrezik të kursit, sepse kursi i këmbimit më nuk përcaktohet nga tregu i brendshëm, por përcaktohet nga tregu ndërkombëtar. Dhe de facto Shqipëria do të jetë një vend pa tregti të jashtme, sepse gati 80% e faturimeve në tregtinë e jashtme në Shqipëri bëhen me euro. Dhe duke qenë një monedhë kombëtare, Shqipëria do të kishte një luks të jashtëzakonshëm për të eliminuar këtë risk. Pra, mundësit për të rishikuar janë shumëta. Autoritetet qeveritare, Ministria e Financave, mundet që të mos
mos blej më borç në monedhën europiane, por të rrisë më shumë kërkesën e brëndshme për, pra për të mos e shtuar ofertën e brëndshme monetare në euro, e cila e shton presionin për zhvlerësimin e mëtejshëm të monedhës. Kështu nga kjo pikpamje, pra qeveria mund të blej euron tani që është në një çmim tepër të ulët, me qenë se para euro ka rënë, të shlyjë borxhin e jashtëm duke zëvendësuar me borxhe brendshëm. Në këtë mënyrë ndryshon dhe oferta monetare lek euro. Euro del nga vendi, shtohet oferta monetare në lek dhe përpasoj lehtësohet presioni për fuqizimin e mëtejshëm të kësaj monede. Pra ka mundësi alternative politike, qoftë nga Banka Qendrore, qoftë nga Ministri e Financave. Por për ndryshimin e valutës kombëtare shpret kundër eksperti ekonomist Iglitola, i cili thotë se ka më shumë anë negative se sa pozitive. Unë e shoh të vështirë, po të bëjmë një analizë të thjeshtë ekonomike, kosto përfitim, unë e shoh si kërcënim real, themi zëvendësimin apo e lekut shqiptar me euro. Pasi e para gjë që do na shkaktonte kjo gjë ishte themi dorëzimi plotësisht i politikës monetare në duart të Bankës Qendrore Europiane. Pra ne nuk do kishim asnjë lloj instrumenti në dorë Banka Jonë Qendrore, që të ndikon të mi politikën të monetare, kërkesën agregat e kështu me radhë. Dhe kjo është, themi, shqetësimi më i madhë. E dyta, e cila është dhe më e prekshë për qytetarët, lidhet me faktin që në momentin që ndodhë konvertimi apo kalimi nga i monedë në i monedë tjetër, një problematik që shfaqet dhe që shfaqur në gjithë vëndet kërësisht që kam bërë kalimi nga monedë atyre vëndese në euro, Italia nga lireta në euro, Greqia me dramin, Gjermania me markën, u pa se që në momentin e konvertimit, qytetarët humbin 20-30% të vlerës. Pra, themi, kishim një disbalans të çmimeve të mëparshme me çmimet e reja. Pasi normalisht do bëhet një konvertim kuazi-kuazi identik, prandaj pritet ky moment i paritetit. Pra, themi, një produkt që kushton 100 lek, do kushtoj 1 euro, apo një që kushton 40 lek, do kushtoj 50 cent. Pra, në këtë moment, thjesht nga ky konvertim, kemi një humbje në vlerë 20-30%, qytetarët bëhen më të varfër dhe operatorët ekonomik. Normalisht. Pra këto janë dy ato kërcënimet që në këtë kushte që Shqipëria sot u shoh si të rrezikshme. Ajo që mund të bëhet, edhe kjo patjetër që ka prodhon kosto, por që mund të bëhet është që ne dhe që është diçka që nuk është vetëm Shqipëria që dhe mund ta bëj, është kalimi nga kurset flotante, nga kurset e lëvizshme, që kursi këmbimit është rezultat i kërkesës dhe ofertës për monedhat, kalojnë në kurset fiksuara, cilët themi menaxhohen apo caktohen nga Banka Qendrore, politikë që ndjekin disa vende në rajon, Bosnjë në rastin konkret, të cilën monedhat e tyre vendese kanë të fiksuar me një monedhë raportuese, në rastin konkret duke qenë se ne përdorim më shumë euro me euro, dhe gjithë diferencat që shkaktohen në tregje, normalisht do mbulohen nga Banka Qendrore, nuk i kalohet kjo kosto direkt qytetarëve. Por edhe kjo është diçka që duhet studiuar, pra ajo që është si rrezik sot është se ne jemi përpara një problemi, jemi përpara një kërcënimi dhe kemi disa alternativa përpara ku për secilin prej tyre nuk kemi një skenar apo një plan vendimtar. Pra ne flasim për kalimin e euro, por ne nuk dimë se do të bëhet, nuk kemi një plan se sa do na kushtojë kjo vendimtarje. Mund të aplikojmë, themi kurset fikse, por edhe këtë nuk e kemi elaboruar, por nuk e kemi studiuar si terren, dhe nga ana tjetër ajo që është dhe më e thjeshta për të bërë është menaxhimi i situatës, por ky menaxhimi i situatës duket sikur po bëhet, sepse pavarësisht daljes në treg të hapur të Bankës Qendrore për të blerë themi euro për të balancuar kursin, dhe janë 100 milion, 120 milion vetëm në këto 2-3 mujorët e parë, nuk po jep efekt, sepse thash ai dopingu i parave në ekonomi e bën të vështirë që pavarësisht operacioneve në treg të hapur që bëjnë operatorë, në këtë rast Banka Qendrore, balancimi i kursit bëhet i vështirë, ose edhe po bëhet për ditë dhe më pas përsëri shkon atë në nivelin e mëparshëm. Pra, ajo që edhe qytetarëve duhet të themi është që këto kurset nuk është se janë thjesht sezonale. Pra, ne duhet të pësojmë një nivel të tillë të euros, të dollarit, të poundit, sepse kjo nuk është situatë provizore, por është një situatë e cila po vijon. Pra, pavarësisht vendimarrjeve apo ndërhyrjeve që bëhen nga institucione, nuk kemi një ndryshim të kushteve në aktual. Eksperti Selami Xhepa ka edhe një këshill sa i përket qytetarëve të cilët kanë depozita kursimi në euro. Ky nuk është një moment i duhur për të marrë paratë tyre. Shko, normalisht ata që e kanë bërë tashmë kursimin dhe që mund ta kenë blerë euro në një moment kur çmimi ka qenë tepër i lartë, nuk mendoj që ky është momenti i duhur, edhe për efekt sezonaliteti që unë përmenda,
sigurisht që këto zhvillime të forta të kursit të këmbimit pritet që të jenë gjatë gjithë verës, ndoshta vetëm pas muajit shtator mund të presim një rikthim ose më themi një lloj fuqizimi të monedës europiane, pra ku euro të filloj të marrë veten nga ky shok i fort që po ndodh gjatë kësaj kohe. Dhe unë shpresoj që ndoshta në vitin e ardhshëm kemi një rivendosje në vlerat normale të kursit këmbimit, duke vendosur ekonominë në ato parametra që janë të justifikuar nga fundamentet, nga strukturat e forta të ekonomisë kontare. Kështu që qytetarët mendoj që do të bëjnë mirë që të mos nxitojnë për të bërë veprime në kushtet kur kursi i këmbimit dhe monedha është në një stres të jashtëzakonshëm. Disa ditë më parë Banka e Shqipërisë u shpreh se nuk mund të ndërhyjë në tregun e këmbimit valutor për shkak të kompetencave të saj, ndërkohë që institucionet shtetërore kanë thënë se kjo situatë lidhet me fuqizimin e ekonomisë vendase.